Kampion me Elbasanin, Dinamon dhe pak vite më parë me Skënderbeun, trajneri rekordmen shqiptar Ilir Daja ka marrë zyrtarisht drejtimin e Partizanit, me synimin për të bërë të harrohet sa më parë sezoni që lan pas dhe pse jo për të rikthyer te titulli edhe 16 herë kampionët e vendit. Pas largimit nga Korça, Ilir Daja u prezantua në krye të Partizanit, ndërsa bëhet gjithashtu trajneri i parë shqiptar që ka drejtuar të gjitha skuadrat e kryeqytetit. Ndoshta do dalim me një objektiv më konkret në momentin e startimit të kampionatit kur të jetë formatuar i gjithë ekipi. Duhet të shlyem sa më shpejt këtë vit që unë do të thoja që ka qenë i paparashikueshëm për çdo ekip, jo vetëm për Partizanin, sepse tashmë e dim që jemi në kohë pandemie dhe gjërat nuk kanë funksionuar si çdo herë tjetër. Nuk kemi vënë vetes asnjë objektiv në raport me pritshmëritë e titullëve kampion apo gjërave që vinë me radhë, është thjesht fakti që ne duam të vëmë bazat e shëndosha për të vazhduar rrugën tonë, jo vetëm në një kampionat, por edhe më tej. Njëkohësisht me Partizanin edhe Vllaznia prezantoi trajnerin Tomas Brdaric. Prej ditësh në Shkodër, kroato-gjermani ish-lojtari përfaqësuese së Gjermanisë do të drejtoj kuqe blut që me ndryshimet në bordin e klubit kërkojnë pozicionim në vendet e para të renditjes. E di se ku kam ardhur. Jam i sigurt që do të jemi konkurues sezonin që vjen. Nuk kemi shumë kohë në dispozicion për të përgatitur, prandaj duhet të nisim sa më parë stërvitjet dhe të shohim përpara. Do provoj të riformatoj skuadrën dhe duhet durim për të parë ndryshimet. Nuk më intereson e shkuara e Vllaznisë. Jam këtu për të nisur një rrugë të re. Zëvendës trajneri Vllaznisë ndërkohë u emërua Elvis Plori, ish trajneri beslidhjes së Lezhës, skuadrës me të cilën shkodranët u ndeshën në finalen e mbietesës.